Një tjetër bonus prej 5.000 lekësh do të ndahet për pensionistët në shtator. Qeveria thotë se reforma e pagave frenon largimin e punëtorëve. Mbi 1 milion turistë vizituan Shqipërinë në 3 muajt e parë të vitit. Shumica ishin europianë. Pritet një sezon i suksesshëm turistik. Aksi Levan Tepelen kthehet në shqetësim për banorët në dy anët e autostradës. 10 aksidente me pasoja të rënda janë shënuar në këtë aks. Pas zgjedhjeve në Komunat Serbe, presidenti Vučić kërkon dialog të vërtet me Kosovën, por kryeministri Kurti bën thirrje të zbatojë marrëveshjet. Ora 19 më mbrëmë. Ky është edicioni i qendror i lajmeve në Vision Plus. Pas titujve shkojmë me radhë. Qeveria do të ndajë një tjetër bonus prej 5.000 lekësh për pensionistët në muajin shtator. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku sqaroi se fondet do të vinë nga taksa ndaj kompanive të energjisë. Balluku ndërkohë shprehur shqetësim për largimin e fuqisë punëtore që sipas saj është në kufi të emergjencës. Në shtator, pensionistët pritet të marrin një tjetër bonus. Pas mbështetjes me 5.000 lekë që morën në muajin prill, zëvendës kryeministria Belinda Balluku njoftoi se do të ketë një bonus të dytë për të përballuar kostot e rritura nga inflacioni. Parat do të sigurohen nga kosti i radhës që do të paguajnë kompanitë e energjisë që kanë arritur fitime gjatë vitit që lanë pas. Me taksën e jashtëzakonshme të energjisë që u mblodh për sa i përket vitit 2022, që qeveria shqiptare ja akordoi 650.000 pensionistëve në formën e një bonusi. Dhe një kosti i dytë i këtij bonusi do të jepet në shtator. Por të gjitha këto, padyshim, janë adresime emergjente dhe momentale. Da e shumë e rëndësishme sot, që përveç faktit të rritjes së pagës minimale, të gjithë punëdhënësit duhet kenë parasysh që duhet të paguajnë në mënyrë të rregullt edhe sigurimet shoqërore. Duke folur në forumin për klimën e biznesit, Balluku ndal tek largimi i fuqisë punëtore si një fenomen që ka nevojë të adresohet, pasi është në kufin të emergjencës. Është kjo arsyeja pse qeveria ka ndërmarr reformën e pagave. Produktiviteti i një vendi është i lidhur ngushtësisht me klimën e biznesit, nivelin e pagave, krijimin e kushteve sociale, zhvillimin arsimor, atë kulturor e shumë kritere tjera. Nga ana tjetër, mbrojtja, rritja dhe kualifikimi i kapitalit njerëzor është bërë domosdoshme në kufit e emergjencës madje. Pasi vetëm përmes trajtimit, me seriozitet, do të mundemi të frenojmë zhvendosjen e kapitalit human, i cila, siç thash, nuk është një problematik vetëm e Shqipërisë. Por frenimi i largimit të kapitalit njerëzor si dhe rritja e produktivitetit e ka zanafillën në sektorin e arsimit. Për kreun e Bankës Botërore në Tiranë, fokusi duhet jetë në orientimin drejt arsimit profesional. Ne vlerësojmë se 40% e produktivitetit humbet nga sektori i arsimit. Kjo është një humbje e madhe. E thënë ndryshe, kjo është si një maraton që kryhet me një këmbë. Për të patur më shumë konkurrueshmëri, duhet të hidhet bazat e forta në arsim sepse është kritike. Vlerësohet se 15% e 50 vjeçarëve janë analfabet. Prej disa vitesh, Shqipëria po eksporton fuqi punëtore, ku qindra të rinj po largohen për të gjetur një punë jashtë vendit. Kjo situatë është kthyer në shqetësimin kryesor për sektorin privat, i cili po tenton të amortizojë këtë boshllëk me punëtor të huaj, me produktivitet më të ulët, por me kosto të shtuara. Në 3 muajt e parë të vitit, në Shqipëri kanë hyrë më shumë se 1 milion turist. Instituti i Statistikave vëren se krahasuar me një vit më parë, rritja është mbi 59%. Pjesa më e madhe e vizitorëve të huaj janë europianë. Edhe këtë vit turizmi duket se do të përbëjë një nga shtyllat kryesore të ekonomisë shqiptare, fal fluksit të lartë të turistëve të huaj që hyjnë në vend. Sipas të dhënave të Instat, vetëm në 3 muajt e parë të vitit, Shqipëria është vizituar nga mbi 1 milion turistë të huaj, një shifër kjo që krahasuar me periudhën janar-mars të vitit të kaluar, është 59.5% më e lartë. Këto të dhëna konfirmojnë pritshmëritë pozitive që operatorët turistik kanë për këtë sezon. Ndërkohë që sfid mbetet te kalimi i shifrës rekord të vitit 2022 prej 7.5 milion turistësh të huaj. Referuar raportit të Institutit të Statistikave, vizitorët më të shumë në numër kanë ardhur nga vendet e Evropës, kryesuar nga shtetet të tilla si Italia, Spanja apo Portugalia. Në krahasim me vitin 2022, gjatë periudhës janar-mars është regjistruar po ashtu një rritje e ndjeshme e turistëve nga shtetet e bashkuara të Amerikës që hyjnë në vendin tonë.
Ndërsa vjet re dhe një interes më i lartë i vizitorëve nga Azia, numri i të cilëve është dyfishuar në muajt e parë të 2023-shit. Arsyeja kryesore pse turistët e huaj kanë ardhur në Shqipëri gjatë kësaj periudhe është për pushime dhe vizita tek të afërm, por ka edhe nga ata që kalojnë tranzit nga vendi jonë për të shkuar në shtete të tjera. Vitin e shkuar, që konsiderohet si viti më i mirë turistik, u mblodhën 2.8 miliard euro të ardhura nga turizmi. Gjatë një takimi me vajzat dhe gratë në Fier, kryeministri Rama ka premtuar se vitin tjetër paga mesatare do të dyfishohet. Ai vuri ndukje transformimin që ka ndodhur në vend gjatë udhëheqjes socialiste. Kryeministri Edi Rama në turin që po zhvillon për vendoret e 14 majit, u ndal këtë të martë në Fier një takim me vajzat dhe gratë e qytetit, nga ku tha se rruga e vetme e Shqipërisë për të ecur përpara është ajo e orientuar drejt Partisë Socialiste. Shqipëria, e cila sot është diçka krejt tjetër në sytë e botës, mundësisht në asnjë bashki të mos kthehet mbrapa, mos jemi të detyruar të ulim kokën nga turpi. Me fuqinë e organizimit dhe me fuqinë ekstra të grave dhe të vajzave, Partia Socialiste mund të bëj fitore që nuk i ka bërë më parë edhe këtu në Fier. Dhe të gjitha ju të i vini qëllim vetes që të sillni një grua, një vajz më shumë se sa që keni sjell zakonisht me vete për t'i dhënë votën Armandos dhe Partisë Socialiste. Duke u bërë thirrje socialistëve të Fierit të votojnë Armando Subashin, Rama u shpreh se viti tjetër do të gjej shqiptarët me rrogat të dyfishuara. Duhet shkojmë vetëm përpara, sepse nëse të ardhurat përfrym në këto vite që rrisë son, thuaj se kemi dyfishuar nga 3.300 në 6.400 euro. Nëse kemi arritur që pagën minimale ta dyfishojmë krahasuar me piknisin tonë dhe sot e kemi 40.000 lekë. Nëse në harkun nga prilli në prill vitit tjetër ta çojmë në 900 euro pagën mesatare në sektorin publik, thuajse duke dyfishuar nga 530 që është sot, pse pa e çuar pagën minimale në 60.000 lekë treja dhe pa ja i çuar të ardhurat për frym në 10.000 euro, ne nuk e kemi kryer atë që është misioni ynë. Më herët, Rama pati takime elektorale edhe në Roskovec, Mallakastër e Patos, ku kërkoi mbështetje për kandidatët socialist. Kampionja e socialisteve të Fierit. Çka kem, çka kem? Në këtë edicion do të kemi edhe një intervistë me kandidatin e koalicionit opozitar për bashkinë e Vlorës, Hysni Shara, por tani në takimin me banorët e Njësisë 9, kandidati socialist për Tiranën u ndal tek investimet në bulevardin e ri. Ai tha se në këtë zonë do të vendosen disa nga institucionet më të rëndësishme të vendit. Erjon Veliaj dhe ministre e shëndetësisë Ogerta Manastirliu zhvilluan këtë të martë takime me qytetarët e Njësisë 9. Veliaj u shpreh se fal mbështetjes nga qeveria, bashkia ka mundur të transformoj pamjen e qytetit. Njerëzit që takuam sot që tregojnë se sa është rritur vlera pronës, sa është rritur gjyra e biznesit, sa është rritur hapësira ku ecim trotuar, se si kanë ikur gjithë ato parkingjet e autobusëve që bllokonin gjithë zogun e parë. Këtu ku kemi qenë ka qenë kangjëlle, i harrojmë shumë shpejt ndryshimet. Po këtu ku kemi qenë ka qenë e gjitha me ferishtë dhe kangjëlla dhe fakti që sot ky bulevard është kryer në një standard, një etalon se çfarë mund të ndodhi kur bashkia dhe qeveria bashkëpunojnë, nuk pengojnë njëri tjetrin. Kryebashkiaku theksoi se vetëm në këtë zonë janë ndërtuar 5 shkolla të reja. Ai informoi edhe për disa nga projektet që planifikon bashkia e Tiranës, sidomos në zonën e bulevardit të ri. Ne duam të vazhdojmë tani këtë zhvillim në drejtim po në Njësi 9, po në drejtim bulevardit të ri. Kjo është arsyeja pse ne bëm garën për pallatin e ri të koncerteve, të panajireve dhe të konventave, sepse pallati i kongreseve sot e ka tejkaluar kapacitetin, na duhet tani një hapësirë në veri të Tiranës. Aty do të kaloj bashkia re, aty Ogerta ne kemi vendosur që të çojmë dhe prokurorinë e përgjithshme dhe gjykatën e lartë. Më herët një grup të rinj përfaqësues të këshilltarëve socialistë të Bashkisë së Tiranës u grupuan përpara Institutit Harry Fools duke kërkuar sqarime nga kandidati Belin Kılıçi pas akuzave të fundit se ai nuk ka një diplomë të shkollës së mesme. Fokusi i Enkelej Dalibejt,
drejtuesit Partisë Demokratike Zyrtare gjatë fushate elektorale duket se janë akuzat ndaj Sali Berishës nga Tepelena. Ai ka fajsuar drejtuesin e së djathtës për gjendjen në të cilën ndodhet sot Partia Demokratike dhe Opozita. Kryetari në detyrë Angelita Libeja i ka akuzuar Sali Berishën si përgjegjës për humbjen e Partisë Demokratike në zgjedhjet parlamentare të vitit 2021. Nga Tepelena, ku prezentoi kandidatin për këtë bashki, Libeja i deklaroi se demokratët nuk arritën të fitonin para dy vitesh sepse nuk larguan nga partia figurat e korruptuara të qeverisjes Berisha. Sot, mbas dy viteve histori, e kuptojmë fare mirë se cili ka qenë problemi. Brenda nesh kemi pasur gjurmët e korrupsionit të para 2013-ës. E shqiptarët nuk harrojnë. Gjurmë korrupsionit të cilat ne për 8 vite nuk arritëm dot t'i spastronim si një detyrim politik i joni. Bie nga qeverisja, merë lavdet nga historia, reflekton për veten, përse ndodhi, përpiqesh ta korrigjosh. Alibeja i theksoi se Berisha synon të shkatrojë Partinë Demokratike, duke sjellë si shembull 8 janarin e vitit kaluar. Mori kazmë për t'i rënë Partisë Demokratike, fizikisht, 8 janarin, bani mund këtë punë. Dhe pse e bëri këtë? E bëri sepse donte ta përdorte Partinë Demokratike si bunker më. Kreu në detyrë i PD-s akuzoi liderin historik Berisha edhe për selinë e Partisë Demokratike. Si mund t'i kërkosh vota njerëzve kur ke zaptuar një seli? Me çfarë morali mund t'i kërkosh njerëzve të thuash, jam i ndershëm, se do punoj për ju, se do përmbys regjimin korruptiv dhe hajdut të Edi Ramës. Po ti je vet një njeri që mes Tiranës ke treguar që nuk pyet as për ligj e nuk pyet as për respekt. Alibeja u bëri apel demokratëve të votojnë kandidatët që kanë logon e Partisë Demokratike në 14 maj, pasi PD është e vetmi alternativë përballë qeverisë Rama. Shndërimi i ndroqit një njësi administrative në qarkun e Tiranës në një zonë të lirë ekonomike është premtimi i kandidatit Partisë Demokratike. Në një takim me banor të kësaj zone, Roland Bejko ka thënë se do t'i kushtojë më shumë vëmendje periferisë së kryeqytetit. Kandidati për Bashkinë e Tiranës, Roland Bejko, ka takuar banorët e zonës së ndroqit me të cilët ka diskutuar për problemet me të cilat përballen qytetarët që jetojnë në periferinë e bashkisë së kryeqytetit. Sipas Bejkos, është pa tolerueshme që zona pak kilometra larg Tiranës ende nuk kanë rrugë. Mungesa kryesore është mungesa e rrugës. Duhen vetëm 5 kilometra rrugë të asfaltuar që të lidhet me rrugën kryesore në ndroq dhe përpasoj ky fshat është braktisur nga banorët, nga rinia po. Por ka vështirësi shumë të mëdha ekonomike, për shkak se prodhimet familjare të banorëve të kësaj zone nuk kanë mundësi që të shkojnë në tregun e qytetit pasi mungon aksesimi rrugor. Bejko ka shpjeguar se synon që ndroqin ta shndërrojë në zonë të lirë ekonomike. Ne kemi propozuar që zona e ndroqit të jetë nga zonat me e lira ekonomike, që do të thotë që për shumë vite do të jetë pa taksa. Në zonën tuaj. Me të vim që të japim prioritet zhvillimit. Turizmi këtu nuk do të ketë asnjë taksë, zero taksë. Bejko ftoi qytetarët që me votë të ndryshojnë klasën politike e të ndryshojnë të ardhmen e tyre. Mbi 1400 libra janë mbledhur nga demokratët për t'i dhuruar. Sali Berisha tha se leximi është dëmtuar nga teknologjia, ndërkohë që sipas tij edhe qeveria nuk ka ndihmuar tregun e librit. Departamenti Brain Gain në selinë e Partisë Demokratike ka ftuar qytetarët të dhurojnë nga një libër për t'i shpërndarë në zonat më të varfra të vendit. Demokratët kanë mbledhur deri tani 1400 libra, ndërkohë që lideri historik Sali Berisha ka zgjedhur të dhurojë libra të Martin Samajt, Teodor Kekos, një libër për Kosovën dhe historinë e Shqipërisë. Libri këtu përballet me dy problematika serioze. Njëra është universale, teknologjia. E vërteta është që krijon tek fëmijët një lloj shkputje, gjë që është për mua shumë e padëshirueshme. Lideri i opozitës ka akuzuar kryeministrin Edi Rama për qasjen e qeverisë ndaj librit. Përpjekje të mëdha që kryeministri të diktojë, panairët, të diktoj panairet ndërkombëtare, të marë kompetencat e shoqatës së botuesve.
Berisha premtoi politika mbështetëse për librin, ditën që qytetarët i besojnë opozitës qeverisjen e vendit. Belind Kliçi i ka konsideruar mashtrime deklaratat e Erion Veliajt për ndërtimin e shkollave në zonën e Unazës së Re në Tiranë. Kandidati i koalicionit Bash Fitojmë ka theksuar se nëse fiton zgjedhjet do të ulë taksat dhe tarifat vendore. Kandidati opozitës për Bashkinë e Tiranës Belind Kliçi akuzoi kryebashkiakun socialist se nuk ka ndërtuar asnjë shkolla po qerte në zonën e Unazës së Re dhe Yzberishtit. Ndërsa takoi qytetarët që banojnë në këtë zonë, Kliçi shpjegoi se synon të ndërtojë 500 oaze të gjelbërta në lagjet e Tiranës. Kam fol edhe për çështjen e këndeve të pushimit, për 500 oazet në përlagje, me vonë disa stola, disa pemë ku të pushojnë edhe fëmijët, edhe të moshuarit, edhe qytetarët e tjerë që duan në një lagje. Ky ka marr 41 milion euro për të bërë shkolla të reja dhe këtë zonë me 70.000 banor nuk ka bërë një çert dhe një shkollë kopësh. Kliçi ndër të tjera tha se opozita synon të përmirësoj klim dhe i biznesit duke ulur taksat dhe tarifat. Kemi në plan për ta përgjysmu tarifën e hapësirës publike, do ta bëjmë gjysëm nga çajket tani, edhe tarifën e pastrimit gjelbrimit do përgjysmojmë, do heqim taksën e infrastrukturës arsimore që është absurde vëlla. O e vu kjo zonë, o nuk ka zonë që nuk e vu. Domethënë, o ka zonë të diskriminuar në Tiranë, o nuk ka tjetër, kjo është katastrofë që ka ndodhur. Kështu që këto janë ndihma vëlla edhe për biznesin, edhe me ndihmë edhe biznesin e vogël, edhe me marrë punëtor më shumë, me pas të ardhurë më shumë. Kliçi denoncoi dhe problemin e ujit të pishëm në Tiranë duke theksuar se qytetarët e blejnë ujin pasi në asnjë lagje uji nuk është i pishëm. Zgjedhjet në Bashkinë e Vlorës priten me interes për të verifikuar nëse ka ndryshuar raporti i forcave në një zonë që konsiderohet si bastion i Sëmajtës. Guximin dhe përgjegjësinë për të sfiduar Partinë Socialiste në Vlorë ka marrë kandidati Ysni Shara, profesor i koalicionit opozitar Bashk Fitoj. Me zotin Shara jemi të lidhur drejt për së drejti. Më mbrëmë zoti Shara, pyetja e parë për ju, sfidanti në një gar fokusohet te pikat e dobta të atij që mban postin e kryetarit. Në rastin tuaj postin e kryetarit po e them për Partinë Socialiste që e mban deri tani. Cili është bilanci negativ i socialistëve në Vlorë sipas opozitës, sipas jush? Përshëndetje profesor Sandri, në radhë të parë, kënaqësi të komunikojmë bashkë. Faleminderit, fol Ysni. Ne jemi dy kandidatë që garojmë në Vlorë, pra nuk e kemi kryetarin aktual të bashkisë në garë, por kjo ka pak rëndësi. Ajo që doja të thosha unë është që Partia Socialiste në 26 vitet e qeverisjes së saj në Bashkinë Vlorë vjen me bilancin më negativ të mundshëm dhe me shumë punë të panisura fare dhe me ca punë të nisura e të bëra keq. Kështu që do të jetë interesante përballja dhe unë jam i bindur që do ta fitoj këtë përballje sepse opozita ka të gjithë shanset dhe të gjitha letrat në rregull për të fituar këtë garë. Qyteti i Vlorës vërtetohet lirshëm me sy Ysni që në 10 ditët e fundit ka shënuar transformime të mëdha drejt urbanizimit, një urbanizim modern, bregdeti i qytetit është një shembull, po edhe qendra e vjetër e qytetit gjithashtu. Sa peshon ky faktor në sfidën për të bërë kryetar bashkie? Unë doja të thosha që Vlora nuk është vetëm lungomare, nuk është vetëm rruga Vlorë-Skel, por në Vlorë ka shumë realitete të cilat janë realitete të botës së tretë, do të thosha unë, dhe mungesat infrastrukturë dhe në shërbime janë shumë të mëdha, duke nisur që nga ato më thelbësore, më jetike, që janë ujë i pishëm, sistemi kanalizimeve, pastrimi, një shërbim publik që të mbuloj gjithë territorin e bashkisë Vlorë, e të tjere. Gjithsesi, unë do të thosha që kur themi për ato investime të bëra keq, e kam përmendur dhe herë të tjera që po themi në qoftë se kemi një lungomare, kemi dhe ujrat të zeza që derdhen në det atje, pra nuk duhet të rrim të mburemi vetëm me faktin që është rritur vlera e banesave apo e dyqaneve, por duhet shojmë dhe atë nëse janë të aksesueshme për të gjithë banorët, sepse për një çiftëri apo për një familje shqiptare normale është e pamundur, thuajse e pamundur të blejë një shtëpi në këto kushte. Pra kemi dhe ata anën negative dhe ata anën pozitive, por sa na takon ne kemi të gatshme projektet që ato investime që i qëndrojnë kohës dhe që janë funksionale, ti përmirësojmë dhe ti çojmë drejt asaj rrugë që është ajo e zhvillimit të qëndrueshëm të turizmit. Dhe jo një turizëm një mujor,
por me afat më të gjatë turizmi plazhit dhe llojet e tjera të turizmit që janë ai historik dhe kulturar. Dhe çfarë është gjëja e parë ose gjërat e para që do të bënit nëse do të zgjidheshit kryetar i bashkisë së Vlorës? Ne kemi thënë që do e rikthejmë identitetin historik dhe kulturar Vlorës. Është e tepërt të them për shihet e të gjithë shikuesve dhe teleshikuesve, po edhe të atyre që vizitojnë Vlorën, çfarë është bërë me sheshin e flamurit, çfarë është bërë me sheshin përpara bashkisë dhe çfarë është bërë me sheshin e portit. Gjëja e parë që ne do bëjmë do të jetë rikthimi në identitetin e sheshit flamurit, por kjo ka një parantezë, ka një premisë më përpara, e cila është marrja e mendimit të komunitetit. Të gjitha investimet madhore që bëhen në infrastrukturë duhet të kenë parasysh dy gjëra. E para të merret mendimi i komunitetit dhe e dyta në to të jenë të involvuar edhe profesionistë të lirë që janë me shumicë në Vlorë, inxhinier, arkitekt, urbanist, dhe ju i njihni dhe vetë mjaft prej tyre, si dhe firmat e ndërtimit që punojnë në Vlorë, sepse këtu është gjithmonë një kantier i përhershëm ndërtimi, nuk merret vesh kur fillon dhe kur përfundon një punë, por më e rëndësishmja është që ana funksionale, pastaj në fund është lëshum për të dëshiruar. Kështu që këto do jenë tre shtyllat bazë ku do të mbështeten investimet tona madhore në infrastrukturë dhe ne kemi planet e gatshme për këto. Pra thash, marrja e mendimit të komunitetit, përfshirja e sa më shumë profesionistëve dhe firmave vlonjate dhe ana funksionale e këtyre projekteve madhore. Faleminderit Ysni Shara, kandidati i koalicionit opozitar Bashkë Fitojmë për Bashkinë e Vlorës. Ecim tej. Një 43 vjeçar është shpallur në kërkim nga bashkia e Shkodrës, ai quhet Aleksander Ibraj, pasi u gjet një arsenal armësh në banesë. Sipas policisë, ai do t'i shiste armët tek persona me precedent penal që do t'i përdornin për të kryer krime. Në momentin e ndërhyrjes së policisë, Ibraj nuk është gjetur në banesë, ndërsa u procedua penalisht në gjendje të lirë nëna e tij, 73 vjeçare. Ai operacioni u finalizua në fshatin Mali i Jushit, ku u gjetën edhe u sekuestruan një snajper, një pushkë, një pistolet, një armë gjau, dy armë sportive, dy lbi dhe municion luftarak për lloje të ndryshme armësh. Ndërkohë, policia dhe prokuroria vjojnë hetimin për identifikimin e personave të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale. Numri i lartë i aksidenteve me pasoja të rënda në aksin Levan-Tepelen ka bërë që ky segment të konsiderohet si rruga e vdekjes për disave. Banorët ankohen se mungojnë mbi dhe nën kalime dhe se ata janë vazhdimisht rrezikuar. Rruga Levan-Tepelen është cilësuar edhe si autostrada e vdekjes, për shkak të numrit të madh të aksidenteve. Përgjatë gjithë aksit, mungojnë mbi dhe nën kalimet, ndërsa automjetet lëvizin me shpejtësi mbi normat e lejuara. Ndërkohë banorët që jetojnë në dy anët e autostradës thonë se jeta e tyre vihet shpesh në rrezik. Të gjitha mjetet bujqësore janë të detyruara të kalojnë mbi autostradë. Të gjitha ata që kanë bakti dele, për shembull, i çojnë te toka për të kullotur, andaj janë të detyruar të t'i kalojnë aty me vrap. Mirë po, një herë, dy herë bakti janë, do shkoj mjeti me shpejtësi apo pa shpejtësi, do ndodhi aksidenti. Duhet të zbën këtu. Ja, ai shoku jon aty pa humbur jetën. Plagosje këtu ndodhin 2-3 raste për shembull në muaj, plagosje. Rrezikime, domethënë, pus sekondi këtu mund të ndodhin 4-5 në ditë. Pus sekondi, domethënë ai zeres që ikën. Vi deri aty, shikoj kështu po na sy nuk shoh mirë se jam 90 sa vjeç, edhe skaloj dot. Po të kish mi kalim, kalonja pa frikë. Të tërgoj një fëmi 4-5 vjeç në shfjeri i pagure u gjyshit, ose babajt, ku do shkoj? Pavarësisht numrit të madh të aksidenteve, në këtë aks nuk ka patur më asnjë ndërhyrje që kur është ndërtuar rruga. Gjatë një dite të plot pune, 10 ranxhënës të shkollave të mesme u dhoqën kompani të ndryshme e private. Të rinjtë mësuan se si të bëhen sipërmarrës dhe si të përballojnë sfidat e tregut. 40 rinjtë të shkollave të mesme nga e gjithë Shqipëria u bën pjesë e ditës së punës pranë drejtuesve të kompanive të ndryshme në vend. Për një ditë ata ndjen përgjegjësinë, vendimet dhe sfidat e drejtimit të bizneseve private si dhe institucioneve publike, duke prekur situata reale të përditshmërisë së këtyre drejtuesve. Liderët e rinj patën gjithashtu mundësinë të njihen me përvojën e themeluesit të një prej grupeve investitore më të mëdha në Ballkanin Perëndimor, Samir Mane.
Samir Mane, presidenti i grupit Balfin, nxiti të rinj që të promovojnë realizimin e ideve të supermarjes që mund të kenë. Të udhëqës njerëz, ti jesh lider, është një gjë shumë e veçantë dhe natyrisht ka një adrenalinë me vete, kështu që unë i uroj të gjithëve që të provojnë supermarjen. Unë ja kam dalë, jam i sigur që shumë të tjerë ja kanë dalë dhe jam i sigur që edhe këta pjesë e kësaj elite nxënësi këtu do t'ja dalin. Programi drejtues për një ditë organizohet prej mbi 10 vitesh nga Junior Achievement në Shqipëri dhe tashmë është pranuar si lëndë me zgjedhje në sistemin arsimor. Objektivi kryesor është t'u jap të rinjve aftësi praktike që i ndihmojnë të përballojnë sfidat e tregut të punës. Drejtues për një ditë është vetëm një fraksion shumë i vogël i atyre nxënësve që përfitojnë nga ky modul me zgjedhje, i cili zhvillohet për 9 muaj. Nuk ka notë, nuk ka vlerësim, nuk ka teste, ashtu si janë shumica e moduleve Junior Achievement në Shqipëri që janë atipike, që me pak modesti i përgatisin të rinj për ato vendet e punës që nuk ekzistojnë akoma. Drejtuesit e rinj u bashkuan drejtuesve të kompanive Tirana Bank, Fashion Group Albania, Jumbo, televizionit Scan si dhe vetë grupit Balfin për një ditë, ku u vlerësua këndvështrimi dhe guximi i tyre për zgjedhjet e dhëna. Unë isha pjesë e departamentit të burimeve njerëzore, pas që aty bëj një punë shumë e mirë dhe profesionale nga gjithë grupi. Një drejtues i mirë nuk ka nevojë që të jetë i ashpër, nuk ka nevojë që të jetë i egër për të qenë i mirë, po i duhet që të nxit bashkëpunim. Rreth 1860 nxënëse student në 52 shkolla të vendit kanë marrë gjatë këtij viti njohuri dhe aftësi praktike në edukim financiar dhe sipërmarrje, që do të shoqërojnë në hapat e parë të karrierës. Pas zgjedhjeve të së dielës në 4 komunat e veriut të Kosovës, Aleksandar Vučić është shprehur se nevojitet dialog i vërtet me Prishtinën. Sipas presidentit serb, në votime kanë marrë pjesë vetëm 0.022% e qytetarëve. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka deklaruar se zgjedhjet në veri përfaqësojnë një realitet krejtësisht të ri politik. Në një konferencë për mediat, ai ka kritikuar bashkësinë ndërkombëtare, ndërsa ka theksuar se me Prishtinën nevojitet një dialog i vërtet. Ajo që është interesante është se në komunën e Zubin Potokut nuk ka marrë pjesë asnjë serb, në Mitrovic 2 persona, në Leposavic 7 dhe 4 në Zveçan. Ky nuk është dialog, ne na duhen bisedime të vërteta me shqiptarët, duhen bisedime reale me europianët, ne duhet të jemi në rrugën europiane. Vučić ka përsëritur se do të votoj kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës, ndërsa kritikoi edhe bashkësinë ndërkombëtare. Që të mos ketë interpretime të ndryshme, do të votojmë kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës të ashtu quajturës Kosovë dhe ndaloni të na gënjeni dhe e mashtroni më. Kjo është gjithçka që kam për të thënë atyre nga Europa dhe bota, që mendojnë se kanë të drejtë të na gënjejnë dhe të na mashtrojnë dhe të interpretojnë gjërat ashtu siç e shohin të arsyeshme dhe jo siç është e shkruara apo është rënë dakord. Në këtë kuadër, kryeministri Kurti tha sot se marrëveshja duhet të zbatohet e plot dhe sa më shpejt, por sipas tij Beogradi nuk është i gatshëm ta bëjë një gjë të tillë. Duhet të zbatohen në plotësi dhe sa më parë. Pra, teksti është i qartë, ai do zbatim. Është për të ardhur keq që pala tjetër ka thënë që do të bëjë zbatim të pjeshëm, që është një mënyrë tjetër për të thënë që nuk do të bëjë zbatim. Më herët, presidenti Avjosa Osmani deklaroi se në më pak se 24 orë, Serbia ka shkelur dy nene të marrëveshjes së Ohrit, duke ju referuar pikërisht lobimit të Beogradit kundër antarësimit të Kosovës në organizmat ndërkombëtar. E drejta e autorit rezulton të jetë një drejtë që ka mbetur vetëm në letër, studiues, shkrimtar, botues, diskutuan problemet me zbatimin e ligjit duke kërkuar formalizimin e tregut. Pavarësisht se ligji për mbrojtjen e së drejtës së autorit është i hershëm, shpesh nuk zbatohet duke sjellë kështu probleme jo vetëm për krijuesit, por edhe për entet botuese. Ndaj duke synuar ndërgjegjësimin, por edhe rritjen e përgjegjësisë ndaj krijimeve letrare, studiues, akademik, pedagog dhe autor u bën bashkë në javën kushtuar librit. Si çdo ligj, sidomos ligje që kanë natyrë rregulluese, unë mendoj që ata nuk janë suksesshëm në ditën e parë apo në vitin e parë, por janë struktura rregulluese që mbas disa viteve do të kuptojmë një risistemim, pra çfarë impakti ato kanë patur në jetën e librit në Shqipëri.
Kontrata me zbëtuesve dhe autorve hasi një rallëher vështirësi nga njëra palë apo tjetra. Nën kupton një marrëdhënie dhe një ndërgjegjësim të ngushtë edhe të botuesve, edhe të autorve që të formalizojnë marrëdhënien e tyre përmes kontratave të mirë menduar edhe të depozituar ligjërisht pranë zyrës së drejtës së autorit. Nuk do të flasim dot kurrë për të drejtën e autorit të respektuar në Shqipëri, për aq kohë sa libri nuk shitet në mënyrë të fiskalizuar, ashtu si shitet çdo mall tjetër në Shqipëri. Në vazhdim të aktiviteteve kushtuar librit, Biblioteka Kombëtare i dhuroi Fakultetit të Filologjisë mbi 100 libra, të cilët përfshin botime artistike, studimore dhe akademike. Përfunduam me edicionin qendror të lajmeve për sot e martë 25 prill. Ju uroj një ditë të mbarë.